Nga nesër, qytetarët e Florës biletën e urbanit do të paguajnë 10 lek më shtrenjt. Nga 30 lek që e paguanin, çmimi do të shkojë në 40 lek. No. Këshilli bashkiak miratoi kërkesën e kompanisë që administron shërbimin urban, duke rritur çmimin me 33%. Vendosit pra të përcaktojnë tarifat e transportit urban qytetas në qytetin Vlorë, bashkia Vlorës imposhtë. Për biletën një përdorimshme, vajtja ose kthim të jetë 40 lek, bilet pajtimi mujori përgjithshëm të jetë 1600 lek, abonea, bilet pajtimi mujori përgjithshme për studentët të jetë 600 lek, veç studentëve dhe shtresat e tjera me nevojë që mund të preken nga kjo rritje që t'ju rimbursohet. Kërkesa ishte paraqitur në Këshillin Bashkiak në mbledhjen e marsit, ndërsa këshilltarët kërkuan ngritjen e një komisioni. Kompania kërkoi rritjen e çmimit të biletës, pasi prej disa muajsh po përballen me rritje të çmimit të naftës. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.